Në qendrë të Tiranës, tek piramida, u mbajt një proteste organizuar nga disa qytetarë të cilët ndolen në përkrahje të Albin Kurtit, ish kreu të lëvizjes vetëvendosje, i cili u arrestua dhe u burgos ditë më parë në Prishtinë. Protestuasit kërkuan lirimin e Albin Kurtit dhe të Gani Krasniqit, por njëkohësisht kërkuan që qeveria e Kosovës, e cila i ka nënshkruar dy marrëveshjet sipas tyre të dëmshme për Kosovën, të mos kalojnë. E para, lejimi i ekzistimit dhe funksionimit të Asociacionit Komunave Serbe, apo siç e quajtën protestuesit, të mos përkrahet dhe të mos kalojë, sepse e bën bosnjëzimin e Kosovës përkatësisht përmes zajednicës serbe lokal dhe në komunat e tyre u jepen kompetenca shtetërore. Ndërsa kërkesa e dytë ishte demarkacioni i kufirit me malin e zi, ku sipas vetëvendosjes Kosova ka humbur mbi 8000 hektar tokë. Përfaqësuesi i vetëvendosjes në Shqipëri, Elbis Hoxha, tha se sot punohet për të ndarë 7 milion shqiptar në zona të vogla përkundër serbëve që jetojnë të bashkuar. Çfarë keni ju përpara? Keni disa foto të Albin Kurtit dhe të Gani Krasniqit. I keni zgjedhur këto dy fotografi sepse kompleksi inferioritetit shkon dhe vën në burgun e sigurisë lartë Albin Kurtin, që është shembulli i të qenit dinjitoz në politikë. Kompleksi frikës shkon dhe vë areston dhe dhunon Gani Krasniqin, shembulli i familjes që ka dhënë të gjithë kontributin historikisht. Është baba dëshmori, xhaxha dëshmori, një nga krijuesit e shtabit UÇK-s. Kjo është e vërteta e politikës në Kosovë. Por e vërteta e politikës zyrtare është ta fshehë këtë vërtetë Shqipërisë. Ai tha se marrëveshjet për kufirin me malin e zi dhe bashkinë e komunave serbe Zajednica nuk mund të pranohen. Vetëvendosja është problem, opozita është problem në Kosovë, sepse na fton drejt institucionalizimit të vazhdueshëm vullnetit shqiptarit. Njëri ndër folësit e kësaj proteste ishte edhe Abdi Baleta, i cili tha se opozita në Kosovë ka të drejtë të protestojë dhe të reagojë nga ana e qeverisë atje, po bëhet një e padrejtë me pasoja për popullin. Në Prishtinë ishim shumë. Ishim dhe natje. Fatkeqësisht ka shumë që duhet të jenë këtu. Ende s'kan ardhur. Por do të vinë, nuk kanë rrugë tjetër. Nuk kanë rrugë tjetër sepse për kauzën kombëtare ka vetëm një finish. Shteti i bashkuar kombëtar shqiptar dhe gjitha trojet etnike shqiptare. Kjo është kauza për të cilën burgoset Albin Kurti. Duhet të përshëndesim të gjithë drejtuesit e opozitës, veprimtarët e opozitës dhe Kosovë që vërtet po bëjnë një qëndres të madhe.